A do të aftosh Oltën e Dasëm, Luizi nuk le vend për hamendësime. Luis Eli e ka përmendur her pasere Dasmën që do të bëja shtëpis më të famshme në Shqipëri me Kiara Titon. Madje së fundmi këngëtari ka zbuluar edhe banorët që do të ftoj në ditën e ti të madhe, tek sa po bisedon të jashtë në bor me Sabianin, Kejsi Medinin dhe Kristi Aliajn, kuj fundit e pyeti se kënga banorë do të ftonte. Olton jo, do të ftoj Gentin, Eifin, Armaldo, Nitën, Kristin, Kejsin dhe Mikelën. Do tjetë tavolina e Big Brother, tha Luisi. Gjithashtu Luisi dhe Kejsi po mundoheshin të shpjegonin Kristit se si vendosen tavolinat në një dasëm shqiptare. Këngëtari tha se në një tavolin vendos njerëzit që e di që flasin dhe shkojnë mirë me njëri tjetrin.